prevod na albanski jezik je na kanalu broj 1. Janë komunitete pakic në dy shtete të ndryshme, por halet i kanë të njëjta. Si shqiptarët në luginën e Preshevës, ashtu edhe serbët në veri të Kosovës, ndër problemet kryesore i kanë mungesën e zhvillimit ekonomik, papunësin dhe emigrimin e qytetarve. Me gjitha të, kaq të njëjta nuk i kanë edhe qëndrimet sa i takon besimit në institucione. Të anketuarën nga veri i Kosovës, qeverisë Kosovës i besoj me 1.2%. Do të kemi një disproporcion mes besimit të institucioneve nga Lugina Preshevës dhe veri i Kosovës, derisa qeverisë Serbisë i besoj me 21.8%. Derisa qytetarët e Luginës me mbi 65% e zgjedhin qeverinë e Kosovës para asaj serbe me 8.3%. Hulumtimi nxjerr në pas se shqiptarët e Luginës në përqindje të lartë i besojnë SHBA-s, BE-s dhe NATO-s, ndërsa serbët e Kosovës OKB-s e Rusisë. Për sigurim personale në veri, në krahasim me Luginën e Preshevës, ku çdo i pesti banor thotë se siguria nuk është temë primare. Të dhënat u bën të ditura nga hulumtimi Qendrës për Demokraci dhe Arsim Lugina në Bujanoc dhe OJC aktiv në Mitrovicën e Veriut.